3-4 apartamente, bosh. Po ka një pushus, dhe që se nesër është bëram, dhe kusit të shë janë asision, lënë shumë për dëshiru. Për shembol, vinë pushus, ka Kosovar që thënë e kemi arë se e mitë smurë, du të shtrimi në ramë. Aty shkanë ku të shtrinë, kanë mush gjithë kërvatë. E thënë kërvatë rikë shpia jeme. Ujë është shumë i doptë. Përsëri po punem me puse, jo me ujë rjeti. Një dhomë e guzhinë këto, me kondicioner, me gjitha kusit, është 20-25 €. Dy dhomë shë. Ka hotele që i kanë me 35-20, edhe të paguin taksë, edhe e më shtajtë. Hotel e shtetë, banesa është banesë. Një garsonjere kam unë, se kam dhe në kam bosh. Dhe hajtë të tregoj ku e kam. E kam bytur plerat. 10 €, një dhomë shë, dy kravata importative. Më i gushë, s'ka pasur më kej se korriku. Më kej se korriku. A zesh, vrejnëte dhe ata, ikin. Ta bejnë rëmuje, ikin. Se ka banesa flotë. Ka se më garsonjere në time ata. Ka pashu së të vitë? Jo. Nuk e di. Edhe nuk ka. Ka 2 vjetë, 3 vjetë, nuk ka. Mirë, shumë. Nesë është Bajram, do të afistoni këtu apo do ikni? E jo, këtu do të rrimë. Ka nikur, po na ta shekon pushimin edhe kur qatë shkak këtu këmë vendosën e nejtë. Sa ditë? 7. Derin djelën.